Ne çfarë presim edhe nga shtetet e bashkuara të Amerikës dhe nga partnerët e tjerë ndërkombëtarë që të shtojnë presionin mbi Serbinë për të pranuar e nënshkruar marrëveshjen bazë të Brukselit, për ta respektuar atë dhe për ta zbatuar me mirëbesim. Natyrisht që ne kemi një marrëveshje bazë që nuk kupton njohje de facto në këtë fazë dhe që synojmë që kjo marrëveshje të përmbushet në sistem olimpik me mirëbesim të plotë dhe këtu natyrisht që partnerët tonë ndërkombëtar duhet të shtojnë presionin mbi Serbinë e cila refuzon në nënshkrimin, ndërkohë që 10 herë ka shkelur këtë marrëveshje dhe madje ka dërguar letër ish-kryeministja e Serbisë për disa nga pikat esenciale të kësaj marrëveshje që nuk do t'i respektojë dhe nuk do t'i përmbush. Prandaj domethënë ne presim një lloj le të themi energjie të shtuar në këtë drejtim për ta zbatuar marrëveshjen bazë të Brukselit, për ta detyruar Serbinë për ta nënshkruar dhe për ta zbatuar në sistemin olimpik dhe natyrisht për të ushtruar presion Serbisë për njohjen reciproke edhe de jure e formale. E keni larguar, kështu ja akuzon opozita. Kjo qeveri, njohin reciproke në qendër. Pse pi merë kështë? Po jo, është argument, duhet t'i balafaqaj me argumentet opozitës. Zote Rustemi, liftojmë në debat, nuk pranonit dini për balë, kështu janë argumentet e opozitës, kërshë juve. Dalin për balë, ata nuk kanë integritet, du më thonë, e kuptoni dhe më qëfar domi kanë shkaktuar Kosovës, ata. Unë po të isha në vendin e tyre, unë nuk isha dalë lëve asë para qytetarve. Po të ishtë eksistante, një alternativ tjetër politike, si vetë ndusja dhe Albin Kurti, për balë, për besë, unë nuk isha dalë me kërku vota. Sepse me kërku vota sëtë, kunder Albin Kurtit, është për besë është me kërku vota kunder shtetit Kosovës, kunder nënshtrimit ndaj Serbisë, me kërku vota kundër luftës që po bëjmë në veri ndaj strukturat paralele ndaj strukturat të radhëqin. Sa i qasë, ju nuk e besani që këta opozitarë synojnë të këthejnë ndikimin e Serbisë në Kosovë? Ata nuk e kanë synim këthejmin. Nuk është të vërtet. Dhe të jemi të qartë. Sepse, le të themi, shpjegimi është shpesher, le të themi, për teju të shpatës. Ata duan të jenë në pushtet, në njërën anë për të arruajtur pasurin e paleshme që kanë grijuar kur kanë qenë në pushtet, dhe në anën tjetër për të ashtuar aty që nuk kanë marë, mëri me marë gjatë tyre 4 vjetëve. Dhe për të bërë këtë, ata janë në gjendje të bëjnë loj-loj deklaratash, loj-loj shpifjesh, loj-loj cilësimesh, janë të gashëm me bo koalicion me listën sërbe, janë të gashëm me rikëthu ndikimin e listës sërbe në vendimore në kuvend, dhe kure këthen ti ndikimin e listës sërbe, si parti politike, ose grupë, ose parlamentare, që ka të quje me rol përcaktus në zgjedhin e kryeministrit, ti ke këthu ndikimin e Beogradit në qato vendime.